Çadrat e bardha tani janë bërë objekte të zakonshme në Paris. Brenda tyre çdo kush mund të marrë një test falas për koronavirusin pa patur nevojë për rezervim paraprak. Çadrat u ngritën për të shmangur turmat brenda farmacisë nga njerëzit që vinë për të bërë testin dhe për të shmangur përzierjen e njerëzve me shëndet të mirë që vinë për të marrë ilaçet e tyre dhe atyre që vinë për të bërë testin e koronavirusit dhe mund të rezultojnë pozitiv. Kjo iniciativë është bërë e mundur sepse tani janë të disponueshme teste më të shpejta për COVID-19-ën. Zakonisht rezultatet e testit të shpejtë mund të merren brenda 15 minutash, një kohë shumë e shkurtër krahasuar me atë të testeve të tjera të koronavirusit. Rastisa në rrugë dhe mendoj se është e lehtë të bëhet testi për koronavirusin. Kjo ofron një qasje të lehtë për testet. Është një iniciativë e mirë nga qeveria që ofron testime kaq të shpejta për koronavirusin. Ata thanë se ka vetëm 1% shansë që rezultati i testit të mos jetë i sakt, kështu që ai duket i besueshëm dhe të ofron një lloj qetësie. Patricia Avzal, një banore e Parisit, thotë se megjithse nuk kishte në plan ta bënte testin sepse kishte simptoma të lehta, ajo e bëri atë pasi po kalonte afër çadrës ku po bëheshin testimet. Kam patur simptoma të lehta në dy ditët e fundit, pak ethe dhe një dhimbje koke. Jam e sigurt se është diçka tjetër, por me që ndodhesha këtu dhe duhen vetëm 15 minuta për testin, vendosa ta bëja atë. Në Francë, deri më tani janë shënuar mbi 3.2 milion raste me COVID-19, duke e bërë atë vendin e 6 në botë për nga numri infeksioneve. Më shumë se 76.000 francezë të tjerë kanë humbur jetën nga koronavirusi.